Treja izraelite ka bombarduar një ndërtesë komunale në një qytet në jug të Libanit ditën e mërkurë duke vrarë 16 persona, përfshirë kryetaren e komunës, njoftuan zyrtarët libanez. Ky është sulmi më i madh ndaj një ndërtese shtetërore të Libanit prej kur Izraeli nisi bombardimet. Zyrtarët e Libanit e dënuan këtë sulm si pasojë të cilit u plagosën gjithashtu mbi 50 persona. Ata thanë se kjo ishte dëshmi se fushata ushtarake e Izraelit kundër grupit armatosur Hezbollah po zhvendoset tani edhe kundër shtetit të Libanit. Izraelitët me qëllim kryen sulm ndaj një takimi të këshillit komunal ku po diskutohej për shërbimet dhe ndihmat për njerëzit e zhvendosur nga fushata izraelite, tha kryeministri i përkohshëm i Libanit. Ushtria izraelite tha të mërkurën se ka goditur 10 rashënjestra të Hezbollah në zonën e goditur më herët dhe se marina e saj gjithashtu goditi 10 rashënjestra në jug të Libanit. Hezbollah, i cili kontrollon Libanin jugor, është shpallur organizatë terroriste nga Shtetet e Bashkuara, ndërsa Bashkimi Evropian e ka vendosur atë në listën e zezë, veçanërisht krahun e tij të armatosur, por jo partinë politike. Ministri i Mbrojtjes i Izraelit Gallant tha gjatë një vizite në veri të Izraelit në afërsi të kufirit se Izraeli nuk do t'i ndalë sulme ndaj Hezbollah për lejimin e bisedimeve. Hezbollah është duke vuajtur shumë. Ne do të mbajmë bisedime vetëm gjatë shkrepjes së zjarrit. E kam thënë këtë që ditën e parë, e kam thënë në Gaza dhe po e them sot këtu, tha ai. Konflikti mes Izraelit dhe Hezbollah është përtheu një vit më parë kur grupi i mbështetur nga Irani filloi të hidhte raketa në veri të Izraelit në mbështetje të grupit militant palestinez Hamas në fillim të luftës në Gaza. Hamas i shpallur organizatë terroriste nga Shtetet e Bashkuara dhe Bashkimi Evropian kreu një sulm në jug të Izraelit me 7 tetor 2023 duke vrarë rreth 1200 persona. Në javët e fundit konflikti është përshkallëzuar pasi Izraeli është duke bombarduar pareshtur jugun e Libanit, periferitë jugore të Beirutit dhe luginën Beka duke vrarë shumë nga udhëhesit kryesor të Hezbollah e duke dërguar trupa toksor për tej kufirit. Nga ana e tij Hezbollah ka hedhur raketa më thellë brenda Izraelit. Izraeli thot se lufta e tij në Liban synon të bëjë veriu në Izraelit të sigurt për 10 mijëra njerëz që janë detyruar të largohen nga shtëpitë e tyre gjatë viteve të fundit si pasojë sulmeve raketore nga Hezbollah. Operacioni i zjeruar izraeliti ka zhvendosur më shumë se 1.2 milion njerëz sipas qeverisë libaneze, e cila thot se më shumë se 2.100 persona janë vrarë, më shumë se 10.000 janë plagosur përgjatë një viti luftimesh. Raketat e Hezbollah kanë vrarë të paktën 54 persona në Izrael, më shumë se gjysma e tyre civil sipas autoriteteve izraelite.